Aksi rrugor që lidh Durrësin me Shijakun vijon të mbetet një nga më problematikët. Amortizimi i tij është qëllimi kryesor për drejtuesit e automjeteve, duke u kthyer në një kosto të shtesë për ta. Një segment ku mbizotërojnë gropat kryesisht nga Gjevzotaj deri në afërsi të katër rrugëve. Drejtuesit e automjeteve thonë se gjendja e kësaj rruge është jashtë çdo standardi. Kjo situatë vazhdon prej vitesh, shprehen ata. A shikohet vetëm më problematike e madhe mos se kjo rruga. Ka mërburi dhe skandal fare ka 5 vjet që rrin rruga kështu. Çdo gjë është jashtë standardit. Skandal, kjo gati 30 vjet që mbaj mendun kjo sa herë kështu. Problematika është na u prishën makinat apo. Hajde vajte ardhe për ditë. Po na coptohen makinat, po tregullohet rruga, grope malle. Po. Kjo ka 10 vjet që s'vë dorë njëri fare. Ës bë një nga rrugët kryesore që kalojnë gjithë makinat në këtë rrugë, asnjë nuk vë dorë. Ka fiks 3-4 vjet, 5 vjet që kjo rrugë u shkatrot, edhe na shkatrot dhe makinat, por nuk çan kokë njëri parë. Ky aks është bllokuar disa herë nga banorët e zonës në shenjë proteste për gjendjen në të cilën ndodhet. I 100 herë kemi bllokuar dhe rrugën këtu. E kemi bllokuar, nuk ka çaj një kaptim fare. Qeveritarët kanë premtuar her pas here se ky segment rrugor do t'i nështrohet rikonstruksionit, por situata vijon të jetë e pandryshuar. Rreth 18 muaj më parë, kryeministri Edi Rama premtoi se një nga investimet e shpejta do të ishte asfaltimi i rrugës Durrës-Shijak. Edhe autoriteti rrugor shqiptar paralajmëroi se në këtë aks do të ndërhyjë pas rikonstruksionit të rrjetit ujësjellës të zonës, por kjo nuk ka ndodhur. Rruga që lidh Durrësin me Shijakun, me një gjatësi rreth 4 kilometra, vazhdon të jetë e degraduar, duke mbetur një problem pazgjidhje për banorët, bizneset që shtrihen përgjatë saj, si dhe çdo drejtues automjeti që e përshkon këtë aks.